Kosova. Të nderuar profesorës të mediave, shumë të respektuar gazetar, faleminderit që sot jeni këtu në një ditë të rëndësishme për Federatën e Futbollit të Kosovës dhe për futbollin në përgjithësi. Unë jam Alba Marina dhe sot në këtë konferencë për media e kemi të pranishëm edhe në kryetarin e Federatës të Futbollit të Kosovës, zotrin Bakir Buri, dhe kryetarin e tifozërisë më të flakë që ka vendi unë të Dardanëve, zotrin Luli Berisha. Federata e Futbollit të Kosovës, me kërkesë të UEFA-s dhe me vullnetin e pajtueshmërinë e plotë të presidentit Agim Ademit, sekretari gjeneral, Komitetit Ekzekutiv dhe tifozëve Dardanët, ka filluar procesin e ribrandimit të institucionit më të madh futbollistik në vendin tonë. Pashmangshëm, ndrimi i logos ka qenë piknisja e këtij procesi, por ribrandimi nuk do të mbarojë këtu. Shumë punë kemi kryer, por akoma më shumë punë rreth ribrandimit na pret në të ardhmen. Krejt kjo në mënyrë që ta lartësojmë sa më shumë emrin e futbollit kosovar. Në pajtueshmëri të plotë me UEFA-n, kjo punë i është besuar agjencionit partner të UEFA-s, të cilët deri më tani kanë punuar logot e 28 federatave anë kënd botës. Dhe më e rëndësishmja, kjo është një dhuratë nga UEFA-ja për Federatën e Futbollit të Kosovës. Ashtu siç më tash e dini, kombëtarja e Kosovës është simbol i krenarisë i këtij vendi. Historia e re e lavdishme e Kosovës dhe misioni i djemve dhe vajzave që bartin me nder dhe me krenari këtë panel është që futbolli të jetë pika unifikuese e popullit tonë. Ata shërbejnë si një ekip i bashkuar, me nder dhe me trimëri. Ndërsa Federata e Futbollit të Kosovës është shndruar në forcën unifikuese të shqiptarëve në çdo cep të botës. Një forcë pozitive që si mision e ka ta mbrojë, ta zhvillojë e ta promovojë futbollin kosovar. Dhe vetëm kur të gjithë u bashkuan, Kosovës ju hapën mundësi të reja. Andaj FFK-ja, kryetari Agim Ademi dhe Komiteti Ekzekutiv i këtij institucioni janë të vendosur që të bashkuar të hapin mundësi të reja dhe të shërbejnë me integritet dhe me dinjitet. Për formën e logos, me siguri ju intereson gjithve që të dini, por fillimisht kisha deshtë me ju dhënë fjalën edhe në kryetarit cilin e kemi të pranishëm këtu, por edhe kryetarit të Dardanëve, e më pas do t'i kemi të gjitha hollësit nga vetë njerëzit e UEFA-s, të cilët kanë punuar në këtë proces, dhe po ashtu nga Alena, e cila është drejtoresha kreative e kompanisë të cilën UEFA e ka zgjedhur për ta kryer këtë proces të ribrandimit. Mirdita dhe shëndetje gjithëve. Alba i tha se gjitha çka dashtë të thotë për këto prezentime. Unë mbet të them vetëm se dëshiroj që ky amblem i Federatës së Futbollit pëlqejet nga gjithë. Besoj se e neveve që na ka pëlqyer dhe besoj se është e qëlluar. I ka simbolet tona që mendoj se një amblem duhet të ketë. Shpresoj që me këtë amblem dhe këto fanellat kemi fat në këtë kompeticion dhe vazhdimsi edhe kompeticionet të reja të radhës. Mendoj se kjo është çka kisha pas me thonë. Ju falenderoj në pjesëmarrje dhe dëshiroj që na ndihmoni në aktivitetet e matutjeshme. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Ne sa të pak kemi kontribu për ribrandimin e logos bashkë me Federatën e Futbollit, çka është më e rëndësishme është që është kthy ngjyra që kemi derë gjithë. Është kthy ngjyra gold se poshtë një gazetar e fotografoi një logo me ngjyrë të zezë, po i kisha rekomanduar me pa ngjyrën që është kthy gold dhe simboli Dardan që është çka shkon kërkesë jona bashkë me Federatën e Arrit me po me qitë një simbol në kënd të Kosovës Dardan. Gjatë këtij procesi kemi punuar me njërin nga ekspertët e UEFA-s, i cili është pikërisht në pozicionin e ribrandimeve të federatave në botë, ai është Manuel Royce,
i cili për gjithë popullin e Kosovës e ka një mesazh e gjitha këto materiale pas konferencës për gjithë mediat do t'i dorëzojmë që t'i keni edhe ju nëse doni edhe t'i postoni. Welcome from Switzerland. First of all, I would like to thank the Football Federation of Kosovo for inviting me to speak at today's brand launch event. My name is Manuel Ruiz and I'm a National Association Strategic Development Coordinator at UEFA. In my role, I am responsible for the grant and research support that we deliver to our 55 member associations as part of the UEFA Grow program. This is UEFA's central strategic development support program to grow football in Europe by helping every member association achieve its full potential. A few months ago, the Football Federation of Kosovo and the UEFA Grow team embarked on a journey to create a new brand identity for the national team and the Football Federation. Today, we are proud to unveil the outcome of this process, which involved many FFK stakeholders as well as UEFA experts. What you see today is the launch of two new logos, one for the national team and one for the federation. However, a brand is so much more than a logo. Brands are promises and ideas that live in the minds of consumers. A brand is about what an organization or another property stands for and why it exists. Logos are just the symbols that help recognize these brands. This is why whenever we start a rebranding journey with one of our member associations, we always start with a brand strategy session. Together with all relevant stakeholders, we defined the purpose, the vision, the mission, and the core values of the FFK as well as the national team. This was led by our UEFA Grow brand mentor, Adrian Goldthorpe, who has worked with many leading international companies and more than 25 UEFA member associations. This workshop formed the basis and starting point for the creative development. I reached out to a number of agencies that UEFA have used in the past for similar projects. Following a review of proposals together with the FFK, we appointed the award-winning agency Paragon for the creative development. We have worked with the agency and the team for more than 7 years, so they are fully immersed into the world of UEFA member associations and football. Over a series of workshops with the FFK team, led by the head of marketing, Alba Marina, we developed various logo concepts for the national team and the federation. Following a proper review of relevant options with all stakeholders and taking into account qualitative research results, we arrived at the two new logos for the national team and the federation. My colleague Aliona Sleptsova-Kavena will shortly introduce you to the design elements and the rationale and story behind these new brands. We are confident that the new logos are powerful symbols that represent the refreshed brand identity of the national team and the federation. These new logos will be the basis for further brand development activities, which we will follow later this year. It is also important to highlight that this is not a one-off project. Indeed, the UEFA Grow team will continue to collaborate with the Football Federation of Kosovo in this domain and in many others. The FFK has joined our Football Federations of the Future initiative, which will serve as a platform to discuss strategic priorities of the FFK and to agree additional support that UEFA can provide to the Federation in various areas in the coming months and years. For now, I would just like to say thank you on behalf of the entire UEFA Grow team to the President, General Secretary, and the entire team at the Football Federation of Kosovo for their collaboration. We are delighted UEFA were able to contribute to the FFK and Kosovo national team brand development. We look forward to seeing the new brands being rolled out and to the next steps of our successful collaboration. Very best wishes from Neon. Po e ndëgjojmë edhe videon tjetër të njerit më meritor të Allenës, e cila e ka
punu krejt logon, normalisht në bashkëpunim të plotë me aprovim të një pas njëshëm të çdo hapi me komplet ekipin e Federatës së Futbollit të Kosovës, dhe ajo u tregon më tepër detajeve dhe inspirimit se si kanë ardhur deri tek logoja. Welcome to Ireland. Hello, my name is Alona Sliptsova-Kavana, and I am a creative director of Paragon CC, an international award-winning creative agency. I have been working with UEFA for over 7 years and in a number of countries as a brand mentor and as a part of UEFA Grow program, a strategic development program to grow football in Europe. Designing a new brand is always very exciting. This was also a very intensive process that started with the brand strategy session led by Adrian, which helped Kosovo marketing team to define the purpose, the vision, the mission and the core values of federation as well as national team. It had also helped Kosovo marketing team to formulate a creative brief and to proceed, and for us to proceed with the design of these identities. So where did we start? We knew that these new brand identities need to be developed in line with the individual strategies, but to have a common base or element. These brands needed to feel credible, modern and eye-catching, but to feel natural to Kosovans. They should look strong and clean, to reflect international best practice in sport and branding. They needed to be robust and easy to reproduce, and they needed to fit into Kosovo culture, society and football, which is #1 sport in Kosovo. We also knew that we only could use Kosovo flag colors, blue, white and gold. We absolutely had to include 6 stars, which represented 6 ethical groups and faith in Kosovo, and preferred shape for these identities to be a shield. When we design a national sporting identity, our first port of call is country itself. History, culture, nature, people. For a relatively young European country, Kosovo have a very rich culture and complex history, and with some unique to the region artifacts traceable back to Dardania and its kings. We had created 3 concepts and ideas that were presented, reviewed and tested by teams and stakeholders before shortlisting a winning design. It's simple but effective design encapsulating an essence of new identities and Kosovo love for football. Developed brand wall designs are also based on alluring symbols on shields that are well documented, and solar motifs have very strong influences on all Balkan countries. Sun is a great symbol that fitted perfectly with brand values and essence. It's a symbol of new beginning, which conveys well the messages like rise together and new opportunity, and resilience, which represents bravery, warmth and power, gravitational pull of all things surrounded, which convey values of unity and togetherness. Positive energy and true to yourself form, which conveys values of integrity and honor. We have created a Dardanian sun that is supported by Kosovan football, forms the center of national team badge with 6 stars on gold strip and a proud name Kosovo at the top. A modern take on shield shape giving a perception of respect, protection. It's a badge of honor. I would like to thank Football Federation of Kosovo, President, General Secretary, an entire team, and UEFA Manual US for this great opportunity to work together on creating new brand identities for the Federation itself and Kosovo national team. It was a privilege to work on such an important project.
It was also a pleasure to work with such a dynamic and energetic head of marketing, Alba Morina, whose passion and drive was very inspiring. Good luck with the launch. Në kryetar, kjo nuk është të tëra, ne sot do t'i prezantojmë edhe fanellat e reja në cilat Kosova do të paraqitet në ndërtimi të FFK-së. Edhe për kësaj kemi një video, kompania Fortin të cilën na ka dërgu, edhe që tregon për një proces se është si ka ardhur deri tek fanela e re, dizajni i ri, dhe më njëherë pas preskonferencës mundeni me shku edhe me gjiru prej afër. Me që gjithçka është bërë në dakordancë edhe me UEFA-n, edhe me Dardanët, ne I falenderojmë Dardan që na mban sloganin e tyre, I cili tash do të jetë pjesë e pashmangshme e dresit tonë. Faleminderit Lule dhe Dardanëve, secila mbrendi e fanelës djemve të kombëtares edhe të vajzave të kombëtares do ta ketë sloganin e famshëm të Dardanëve, për cilin mundesh me folur ndoshta më tepër. Është slogani racet bajvar strongën dhe tjerë që gjendet mrapa të është Dardanët, edhe me po tash, është edhe jo prezenton edhe orë, se pas na shuktojq, është ta keni dëgju, është mrapa racet bajvar strongën dhe tjerë. Është mrapa këtë pjesën këtu, që është edhe kjo ka qenë bashkëpunim prapë me federatën dhe gjitha. Është që mundim I po edhe vetë. Është edhe orë vetë prezenton pak atë shë, pak si ka më duk, edhe pse nuk ka duk shumë bukur. Kjo do të jetë mbrendia. Dhe një gjë tjetër, ndonë se logoja mund të duket krejtësisht e njëjtë, Kosova tash tutje do të prezantohet gjithmonë në lojët e tyre me emrin Kosova, ndërsa kudo pjesë tjera ku aktivitetet tjera cilat do të jenë të Federatës së Futbollit të Kosovës do të jenë me akronimin e Federatës së Futbollit të Kosovës. Kjo për një arsye pak më madhore se sa veç futbolli, sepse futbolli tashmë dihet që është një sport masiv dhe suksesin e ka shumë të madh. Dhe normalisht ne përpos Federatës së Futbollit të Kosovës kemi dëshirë që emri I Kosovës si shtet të jetë në çdo vend, ashtu siç me emrin Kosova dhe me këtë logo të re do të udhtojmë edhe në Spanjë. E tashmë si keni ndonjë pyetje, ndihuni të lirë. Hajde Zatan. Sa ka kushtu projekti komplet në ndryrimin e logos, pse ka qenë nevojshme ndryrimi I logos edhe kur pritet për logoja e ardhshme? Okej, faleminderit shumë për pyetjen. Diçka të cilën nuk kemi lejuar me I dhënë shumë publicitet edhe me cek, por që na detyrove. Unë përmenda që kjo është një dhuratë prej UEFA-s drejtuar Federatës së Futbollit të Kosovës. Për neve, kjo logo ka kushtu 0 cent, na nuk kemi dhënë asnjë parë në ribrandimin.
dhe i vetmi investim që na e kemi bo ka qenë koha të cilën e kemi kalu një kohë shumë të madhe në gjitha takimet e përbashkëta me UEFA-n që të vim tek një logo e cila me të vërtet na përfaqëson neve si vend, si dardan dhe si kom. Kështu që kjo nuk ka kushtu kur gjë heq. Arsyeja pse është desh në ndru kjo logo ka qenë fakti që UEFA ka kërku që logoja të jetë në dakordohancë të plot me ta dhe që secili hap i tyre të bëhet në koordinim me ta dhe normalisht që logot siç e dini nuk kanë të drejtë 2 vjet të ndruhen. Dhe si ka kalu kjo afat, kërkesa e parë e UEFA-s ka qenë që si Federata e Futbollit të Kosovës të hymë në një proces të ribrendimit dhe të jemi në çdo pikë në përpikmëri me kërkesat e tyre. Nuk e di kur ka më ndru logoja tjetër, nuk e besoj. A ka dikur ndonjë pyetje tjetër? Okej, nëse jo, faleminderit shumë që ishit sot. Unë po ju falenderoj për kohën që e keni. Po, Alena e ka spjegu, po që më edhe në gjuhën shqipe edhe njëherë me ju spjegu. Djele, ose rrethi, është simboli i vetëm dardan të cilin na kemi mujt me gjetë dhe i cili është i fuqishëm. Normalisht gjithçka si në këtë zbulimin e rrotës dardane, gjithçka ka fillu prej kësaj rrote dhe historia e nje si diçka që ndriçon shumë dhe që është shëndruar në diell. Edhe mullit përpara kanë funksionuar me këtë rrotë, edhe bunar kanë funksionuar me këtë rrotë, 2 sendet esenciale në kohën i lire për me jetu me to. Dhe normalisht që ne e kemi marrë këtë simbol dhe e kemi modernizuar dhe e kemi shëndruar ose ju kemi referuar sikurse dielli dardan, sepse ashtu siç e dim, dielli dardan simbolizon fillimin e mundësive të reja, trimërinë, ngrohtësinë, fuqinë, energjinë pozitive, besimin vetë dhe krejt këto janë vlera të cilat ndërlidhen me atë çka prezanton Federata e Futbollit të Kosovës, dhe të ndirin integritetin, unitetin dhe ngritjen e futbollit. Nëse mundeni me e drejt në logo, pjesa e topit të futbollit është shumë ma e vogël dhe normalisht nuk është një arsye pse nuk është e tëra. Kjo është për një arsye shumë thjeshtë sepse pjesa e diellit dardan është pjesa e historisë tonë të vjetër, ndërsa pjesa e re e historisë vendit tonë është gjithsesi dhe pjesa më krenare është gjithsesi futbolli. Kështu që me ngritjen e futbollit ne do të mundohemi që ta lartësojmë edhe më tutje edhe më shumë në krejt botën emrin e dardanëve dhe të shqiptarëve. Po. A ka pas ndonjë element, apo është ky propozimi ju i komplet, apo ka pas ndonjë element që është dashur me ndryshu për shkak se UEFA s'ka leju, edhe është dashur me bërë ndryshim të logos? Jo, normalisht ne kemi pas disa propozime, edhe ajo pjesa e punimit të logos kalon nëpër disa etapa. Normalisht që na kemi dhënë shumë propozime, UEFA njëkohësisht ka dhënë shumë propozime, disa prej tyre kanë qenë të parealizueshme teknikisht sepse kanë qenë shumë të mbingarkuara dhe bashkërisht kemi marrë deri në ujdin që kjo është diçka shumë e thjeshtë, shumë e elegante dhe mbi gjitha që na reprezenton shumë mirë. Po sot do tjetë vetëm emri Kosovën i pranishëm Spanja të të pasur dhe simbolet e shtetit të Kosovës, flamurin dhe i rëndimit. A është ta nuk të kjo situatë të qyshme? Sigurisht se pas simbolet tona edhe pa hime nuk do të zhvillim të që.